No one's out here and I was not followed. Love, love, you're already home. Party's over and you don't look so good. Ha baby, sena një lately, shkundi muj së pom, edhe dhe i treti. Sanet po ndrojnë të munu më koni njeti. Poj është jam, jam o jo bashiketi. Lejti, shoqet që të thujnë si ap lejtis. Shpejtit harojnë si të bojnë frerë për veti. Hej, shok dhe shoqe, mirë të vinë kanal të jamen. Unë jam Amuri, po qka për këzara shtë këshotin. Qa më nërë, sot jena në fitness studio se unë keni call në ato komente. Unë keni call me mesajët e juve. Bane një fitness video, bane një fitness video. Sot jam me Donin edhe një shok. Këta ja ka një sot me ushtru. Kështë që unë jam trenier i ty në sot. Edhe kena me ushtru bashk gjyksin edhe bicepsin sot. 60 kilo, të më thonë 20 këtu, 20 këtu, edhe kjo është 20. Nuk ka shumë, ama sot së këdu me bo ma shumë. Boj edhe 70, dhe kur të jam o 75. Ama sot së këdu me të këdu, ma si i kam këta 2 me veti. Këdu me mirë, i jam ka zupë ty në mirë, që ka. Ushtrim është mirë nësi e në mos e bën 6 dhe në 10 herë që është të që ka bënë ore unë e bënë dhe të shashtë në dove të vejtë avë në që e tash doni, është të bo gjyksi. E Niku, bringi një të mlakën mos është të me kishë i thash ja hë ovë të mlakën doni. Oke, kom cërë vidullum 12 herë ju më këni tha me shti donin në ekstrim edhe me bo shumë. Edhe për një menë nëse si bon që kjo video ma shumë se 1000 lojka nuk kam e bo më fitness video sej 1000 lojka gjithë qysh ma spokti. Let's go Doni. Doni check. Let's go Doni. Bravo të më. Ok, stop. Mach ma mbisën zu. Nishtë zu, nishtë zu, na, nishtë zu, na. Bisën bajta brejt, ja. Perfekt. Huch. Zusammen huch. Posht ashtë. Luft rauslassen, wenn du drückst. Ok, tash unë jom në sot du me bon shumë pipoj sot veç 25 kiva pik 5 se sot këtu ma mirë në sub këta 2 që shtash edhe por dhe mo let's begin 1 2 3 Kan je ermalt, kan je pusht. Ja.
kekse jeri, ku mërë pak ma shumë 50 kg janë qëtu bashkë. Amo nuk është shumë zërë, kështu që një, dy. Dani, wacht maar goed. Jazdi, daar zit nog 3 leeg. Plus 3 leeg, 60 kilo. Dan zijn mooi mee bon. Pas her op, als ik hoop dat het succes. Chicken op een jet, let's go. Përshirë në vetë se djeti ka njerë goti. Amo që shto do të në konë. Që është bashdojnë edhe dhe në dy co pas në ljau do të me bo. Gjëtë qyshë. Masë janë njësë përshë. Shukë, shukë, e keni po vetë 60 kg mujta me qurtë, qukë, amo e kisha po kajtë një fillim që do me 60 kg, nështë e kisha qukë li edhe gjatë dhe pensë, amo ma është që kemë po se nësë është kërësore i bo në kodrë a 5 në bedi kërësore i bo bashkë kur di qëni se në të rona do të më ullë gjithë qështu sak, se me qu qështu e prish dhe shpina e ta në jo dhemë shpina kështu që qështu me qu let's go drejt një, dë, tre 50 kg e më shenë të pitë. Kjo kena kalzuje, që amë që kjo është ushtrimi i tretë për sot. Veç 4 ushtrime për i bojnë asot për gjëks. Ta jëmë të i bojnë për momentin 20 kg, do me thot qëto 10, qatja 10. Mirë, mirë, se edhe unë s'ku mujtë ma shumë. Unë e ku mujtë veç 7.5 në fillim krejtë.
10 s'ku mujt. S'di ku pimojn, ku pimojn këta pëqit. 10 a s'di i vëllojn. Më duke 12.5 i këmbo një herë, në fillim. Se di a. S'ku marru kretu. Do t'me shkru ma mirë, a më qa me bo. Okej. Okay. Niko, let's go. Okej, okay, qëtash i këmbo qështu 30, që atë 30 do me dhonë 60 kila. Besoj se moj. Po përvoj me bo 8 herë. Let's go. Hulk. Hulk wütend. So. Okay. Nëse së mani më shumë se dhejtë mi bo, e bani një pa usë vugë, si kënë qëtash. Ma shumë se 30 sekundë ose bani po. Edhe, janë nësë në filma petë. Ti më mësë vajtë dhejtë. Edhe fill. Let's go. Mos e ushtroni kur, mos e bani kur qëtonë, se përnë se është shumë keqë për shpinë që kjo. Unë përbëjt të është për juve, mos gaboni me bo. Nuk dy që shpiret, ama veç në gjermanisht di, në gjermanisht shpirt, krajtë që jemi. Let's go. Është shumë e rrezikshme për shpinë. Kima zë të zajtë. A të gocë. Get it.
tash pauzë të vogël. Shpejt. Let's go. Me qatë pauzë e vashtron një muskën. Muskën me nënë. Ah, që tash pauzë, okej. Qlirun, ha? Edhe të një janis një fill apet me quran. Edhe muskën tash pauzë po moj mo. Edhe rritet ma shpejt. Qështu është. Kjo ke video, shala e ka përqyri. Unë bi vas. E, mirë. Mirë, ha? Jo keq. Jo keq. Mirë shpejt. Ok, shala e ka përqyri video. Edhe shala e këni bo like. Peace njerëz dhe qo.